Kryeministria italiane Giorgia Meloni votoi me shpresë për të përmbysur shumicën e Parlamentit të Bashkimit Evropian. Meloni, e partisë së djathtë Vëllezërit e Italisë, është një nga lideret më të vëzhguara në Evropë, duke e paraqitur veten si një ur lidhse midis qendrës së djathtë dhe kampit të saj konservator. Sondazhet sugjerojnë se grupet qendra e djathtë, qendra e majtë, gjelbrit dhe liberalët do të jenë në gjendje të formojnë një shumicë tjetër në Parlamentin e ardhshëm të Bashkimit Evropian. Ndërkohë në Hungari, udhëheci i opozitës hungareze Peter Magyar u bën thirrje 10 mirëmbështetësve që të dielën të votojnë partinë e tij në zgjedhjet e Parlamentit Evropian. Kryeministri Viktor Orban përballet kështu me një nga sfidat më të vështira të sundimit të tij 14 vjeçar. Tubimet e opozitarit kanë tërhequr pjesëmarrje jashtëzakonisht të madhe edhe në disa bastione rurale të Fides, teksa ka deklaruar se ligjvënësit e tij do t'i bashkohen Partisë Popullore Evropiane. Orban u dhëheq në sondazhe, por Magyar konsiderohet si një shpërthim në skenën politike të Hungarisë vetëm 4 muaj më parë. Ndërkohë, në Berlin u protestua kundër politikës së krahut të djathtë përfaqësuar nga Alternativa për Gjermaninë. Edhe pse AfD vazhdon të jetë mirë në shumicën e sondazheve kombëtare, mbështetja për të ka shënuar rënje për shkak të lidhjeve me Kinën dhe Rusinë dhe zbulimeve se antar të lartë të partisë kishin marrë pjesë në bisedimet për dëbimin e gjermanëve jo etnikë.